Në seancën e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara Udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë, shkëmbyen akuza të rënda përfshirë rreth zbatimit të vendimit për kufizimin e importit të dinarit serb në Kosovë. Presidenti serb Vuçiç, që kishte kërkuar seancën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për të diskutuar për zhvillimet në Kosovë, akuzoi kryeministrin Kurti se po pamundëson jetën e serbëve që jetojnë atje. Sipas tij, vendimi për heqjen nga qarkullimi të dinarit është goditje e drejtë për drejtë ndaj mbijetesës së serbëve dhe të themelimit të asociacionit komunave me shumicë serbe në Kosovë. Institucionet e Kosovës kanë krijuar kushte të padurueshme të jetesës për serbët dhe tani ata po ndërmarrin sulme gjithpërfshirëse sistematike kundër civilëve serb, si dhe po i përndjekin ata. Një situatë e tillë në mungesë të një reagimi të duhur mund të shkaktojë dëm të paripërueshëm për mbijetesën e popullit serb në Kosovë. Serbët e Kosovës varen nga mbështetja financiare e buxhetit të Serbisë për pensionet dhe shërbimet e tjera bazë, përfshirë ato të kujdesit mjekësor dhe social, si dhe të arsimit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili për herë të parë mori pjesë në një seancë të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, i hodhi poshtë si të pavërteta akuzat e Vuçiç, duke thënë se institucionet e Kosovës do të sigurojnë një tranzicion për serbët e Kosovës rreth përdorimit të dinarit serb. Beogradi po i bie këmbanës për shkak se po ndalojmë thas parash në kufi, po ankohen jo për shkak se janë të brengosur për fatin e serbëve të Kosovës, por për shkak se zgati të mbyllet kanali fitimprurës si parasë jashtëligjshme në veri të Kosovës. Serbia po sillet si kali Trojës i Kremlinit në rajon. Rregulloria në asnjë mënyrë nuk ndalon dhe as nuk pengon qeverinë e Serbisë që t'u jap përkrahje financiare serbëve të Kosovës. Çfarëdo pretendimi për të kundërtën nuk është asgjë më shumë se propagandë rreme që ka për qëllim të nxjerrë tensione etnike. Beogradi nuk mund të lejohet pafundësisht të financojë kriminalët dhe terroristët e tij në Kosovë me shumë aparash që qarkullojnë lirshëm dhe jashtëligjshëm në vendin tonë. Ambasadori amerikane në OKB Linda Thomas Greenfield kritikoi Prishtinën për veprime të pakoordinuara dhe Beogradin për shmangje të përgjegjësisë për sulmin në Banjsk vitin e kaluar. Ajo u bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të përmbahen nga veprimet e pakoordinuara dhe përshkallëzuese. Përfaqësuesi amerikane në OKB gjithashtu përsëriti dënimin e sulmeve të koordinuara të dhunshme para ushtarake serbe ndaj policisë së Kosovës në manastirin e Banjskës më 24 shtator, gjatë të cilit u vra një polic i Kosovës.